Shqim që kjo çështje mori një kohë të gjatë të kësaj seance, edhe pse në këtë seancë plenare çështja që pason është një çështje konkrete e që u vjen ndim tre prej profesioneve më të vështira që shqiptarët kanë apo çdo kom ka, por gjatë kohës së para viteve 90, qoftë në nëntok, qoftë në profesione të tjera të vështira, kanë qenë përdorur pikërisht si skem për trajtimin njerëzor të përsekutuarve. Dhe kjo do të ishte një piknisje për të reflektuar gjithë bashku për një diskutim krejtësisht ndryshe të qasjeve që duhet kemi qoftë për periudhën para 29 nëntorit 1924 edhe pas periudhës së 29 nëntorit 1924. Për ne, lufta antifashiste nacional shqiptare është një moment historik i kombit tonë. Për shumë arsye, po ndërto, për faktin që lufta antifashiste nacional shqiptare e rëndit i Shqiprim në vëndet fituese të kësaj lufte. Ajo që pasoi më pas 29 nëntorit, pa tjetër, që nuk ishte ideali dëshmorve që dhanë jetën për çlirimin e vdekurit. Pa tjetër, nuk ka asnjë dyshim, por ama, çdo lloj balte që mund të hidhet mbi luftën, çdo lloj përpjekje që mund të tentoj sa do pak të preki një prej momenteve historike Shqipërisë, kjo nuk do të toleruar. Ka pasur plot përpjekje për të relativizuar heroin ton kombëtar, Skënderbeun. Por ne nuk duhet ta lejojmë. Ka plot përpjekje për periudhën e rilindjes ton kombëtare. Por ne nuk duhet ta lejojmë. Po kështu duhet jetë qasja edhe për luftën antifashiste nacional shqiptare. E prandaj, pa dyshim që në këtë krah të sallës, po unë besoj edhe në krahun tjetër të sallës, ka plot shpirta të razuar teksa komanda drejtuese e luftës antifashiste nacional shqiptare me pa drejt shpallet gjithë si kriminel lufte. Nuk kanë qenë tjellë, nuk është e vërtet. Ajo që duhet bëjmë, po nuk në takon e politikanëve të bëjmë historinë. Historinë të ashkruajnë historianët. Dhe prandaj edhe rezoluta që ne miratojmë sot le të jetë piknisje për një qasje krejtësisht ndryshe. Edhe ndaj këtij instituti, por edhe ndaj një studimi më të thellë, qofshin këto të krimeve të komunizmit apo të çështje tjera që sigurisht mos harroni. Partia Socialiste e Shqipërisë kur nuk bën politikë me komunizmin. Ka qenë njëri këtu në rreshtin e dytë që ndej një 27-28 vite këtu në kuvend vetëm duke sjell vërdall të çështje pa bërë qoftë edhe një gjë të vetme në interes të atyre që e vuajtën në kurriz, që e vuajtën në familjet e tyre dhe që humbën jetën si të persekutuar. Mjaft më me historinë që pas ka qenë Sali Berisha i persekutuar i komunizmit në këtë vend. Se unë nuk di si mund të jesh i persekutuar, por pushimet i bësh në vargën e familjes së Enver Hoxhës. Nëse të gjithë persekutuarin në këtë vend do të kishin vuajtur një lloj në vargën e djalit të Enverit, atëherë po së pasim pasur ne të persekutuar, për kundër se kemi pasur. Kemi pasur pa fund, me mira që nuk u dihen ende varet. E për cilët, sigurisht këto institute që ne paguajmë me pare të shtetit do të bëjnë detyrë. Po ne nuk paguajmë institute që të meren me i periud që sua ka dhënë ligji drejtën, ta bëjnë. Dhe prandaj, ne duhet të ushtrojmë autoritetin ton të kuvendit si monitorues i mënyrës se si përdoren paratë në këto institute. Dhe këtu besoj që ta mbyllim të çështje
Një gjë të mirë e solli kjo ripërtëritje e grupeve parlamentare të opozitës, sepse padyshim unë nuk e shoh as pak të dëmshëm, as pak kontraproduktiv që këtu të kemi edhe përfaqësues të ballit kombëtar, se kjo është demokracia, tu është vendi i debatit ku duhet të diskutojmë këto çështje dhe mendoj që ky debat i sotëm i bëri nder kuvendit. Nuk i bëri dëm kuvendit. Por duhet ta them që gjëra duhet i shohim me objektivitet. Për ne ky 75 vjetori i çlirimit të Shqipërisë nga pushtuesit nazifashist. Dhe jemi i vetmi komb, duan apo s'duan, që jemi çliruar me luftë partizane. Dhe sigurisht që Shqipëria ka vlerat e veta në këtë. Por është një luftë që sot pas 75 viteve na ka sjell në të njëjtin pozicion historik ku ishim 29 nëntor. Për krah Shtetet Bashkuara të Amerikës, për krah Francës, Britanisë Madhe, dhe sigurisht sot Gjermania është për krah këtyre aleatëve të rëndësishëm. Dhe duhet ta vijoj këto minuta që mbetën me aty ku e mbylli kryetari i grupit demokrat. Ne jemi kundërshtar. Kritikojmë padyshim njëri tjetrin. Por ama kur vjen çështja tek rruga evropiane e Shqipërisë, padyshim që duhet jemi bashkë. Dhe mua më vjen keq. Mua më vjen keq që ka politikan ende në këtë vend që sa më shumë i afrohet Shqipëria një moment historik, aq më shumë rregen për ta dëmtuar këtë aspiratë historike. Të mërkurën në mesditë Shqipëria patjetër meriton një rekomandim pozitiv. Dhe tashmë nuk është më lajm që Komisioni Evropian do ta rekomandoj pikërisht fillimin e bisedimeve për anëtarësim mes Shqipërisë, Maqedonisë Veriut dhe Bashkimit Evropian. Dhe ne duhet ta përdorim qoftë foltoren, përfaqësimin politik pikërisht për të promovuar gjithçka ka bërë mirë Shqipëria. Se në fund fundit integrimi evropian i shërben atyre që na kanë sjellë ne këtu në këtë sallë. Ata që na kanë votuar e që do të na votojnë nëse ne bëjmë detyrat e shtëpisë ashtu si duhet. Por më vjen keq, dhe duhet ta them, më vjen keq që presidenti i Republikës e rëndit veten në krahun atyre që mendojnë që reforma në drejtësi nuk ka ecur ashtu siç duhet. Edhe pse të gjitha institucionet ndërkombëtare që monitorojnë Shqipërinë nuk ka një partner sot të Shqipërisë nga Shtetet Bashkuara të Amerikës në vendet anëtare të BE-s që nuk vlerësojnë reformën në drejtësi. Apo për më keq se kaq që parlamenti sipas presidentit të Republikës, edhe pse ne jemi një republikë pastër parlamentare, nuk qega funksional. Po pse nuk qega funksional parlamenti, sepse këtu nuk është Monika dhe është Ralfi? Apo se këti kuvendi i mungojnë fjalimet pa pike, pa presje të Sali Berishës dhe janë zëvendësuar me fjalimet të ngjashme të Kujtim Gjuzit? Këtu unë nuk shoh ndonjë, unë nuk shoh ndonjë dallim. Dhe realisht duhet t'ua them. Realisht duhet t'ua them. Le ta shfrytëzojmë këtë kohë të mbetur, jo deri javën e ardhshme, por teksa të gjithë ushtrojmë mandatin që na kanë dhënë shqiptarët të punojmë për Shqipërinë evropiane. Dhe e fundit që ta dini ju deputetëve të opozitës, por atyre që na ndjekin, zgjedhjet e 30 qershorit do të zhvillohen. Këtu ka plot parti politike të opozitës që janë regjistruar. Zgjedhjet e 30 qershorit janë një moment kushtetues për ata që nuk e dinë, përfshirë këtu ndonjë parti rrugore ish parlamentare. 30 qershori është afati i fundit kushtetues për mbajtjen e zgjedhjeve vendore. Nuk ka as me një korrik
as me dy korrik, me 30 qeshor dhe kush guxon të dëmtoj procesin zgjedhor, ua kam lexuar seancë për seancë ndërshkimet që ka kodi penal. Faleminderit. Faleminderit.